A jena gati? Ali Bekim, a jena gati? Regjia, apo fillojmë me podcastin inshallah. Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Pendimi, tema të cilën kena me diskutu hoç në këtë podcast parë për RTI. Mirë se erdhe, selam aleikum. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoç, pse duhet të pendohemi? Po pendimi është prej stacioneve i cili e shoqëron njeriu në vazhdimisht në jetën e tij. Njeriu në udhëtimin e tij drejt Zotit i ka do stacione të cilat ai ndalet dhe përfiton për atyre stacioneve. E pendimi është stacioni i cili e shoqëron vazhdimisht për dy arsye bazë. E para, për shkak natyrës të mangët dhe dobët që ka njeriu. Që nga momenti i krijimit të tij ka mangësi dhe ka dobësi. E mangësitë dhe dobësitë kërkojnë prej tij vazhdimisht ai më u pendu për gabimet që i bën për shkak këtyre dy komponenteve që e shoqërojnë vazhdimisht. Atë e para dhe e dyta për shkak se Allahu i Madhërisëm është i gjithdijshëm edhe i gjithmundshëm, edhe begatues i madh, e mëshirues i madh. Dhe ai vazhdimisht i jep njeriu të mira saqë nuk i takojnë njeriu, të mira saqë nuk i përputhen me punë që i bën njeriu. Dhe për këto dy arsye, sepse Allahu vazhdimisht i jep të mira që si meriton, e ki i përbuz ato dhe nuk i vlerëson, ka nevojë mu pendu. Dhe për shkak mangësive dhe dobësive që ka, që e shtyn në gabime, ka nevojë mu pendu. E jeta e njeriu është vazhdimisht mes mëkatit dhe pendimit. Për shkak dobësisë që ka, ai bën mëkat, rrëshqet, manifeston dobësinë e tij dhe ka nevojë të pendu. Realisht pendimi në anën tjetër e shpëton njeriu nga arroganca, mendjemallësia. Dhe e bën të përulur kashimallënisë të tij. Edhe andaj Allahu i Madhërisëm më shumë i gëzohet pendimit të robit të tij mëkatar, sesa vetë pëlqimit të robit të tij adhurues. Shumë thënie e madhe. Ibadetxhi. E përmend Imam Ibn Kaimi rahimahullah nga ulemat e selefit këtë fjalë. Ako mos i pak mu ndal çto. Edhe një herë më sqaru pak më mirë. Atë do të them. E përmend Imam Ibn Kaimi rahimahullah këtë në Medarijus Salikin për ulemave të mëhershëm të selefit, të cilët kanë thonë aninul mudhnibina ahabbu ila Allahi min tasbihil mu'jibin. Rënkimi i mëkatarit pendues është më i dashur te Allahu dhul Jalal sesa vetë pëlqimi i adhuruesit. Ati që më dhonë Allahun subhanahu wa taala. Çish rënkimi? Ai për shembull që pi alkool dhe ja ban, me u kënaqja. Jo, kjo rënkimi. Kjo rënkim, nuk është rënkimi kur ki dhimbje rënkon. A rënkimi gjatë pendimit, qartë. Domethënë mëkatari që tregon krenari me mëkatin që e bën, ai bën dy mëkate. Mëkatin dhe krenarin me të. E këta njerëz nuk i fal Allahu i Madhërisht. Se kjo është meselë tjetër që do ta shoh pak më vonë. Po. Mëkatari që momentin që rrëshqet edhe tregon dobësinë e tij, e pendohet nga ajo që i ndodh dhe e qan hallin e tij dhe kërkon falje për madhnisë të tij për Allahu dhul Jalal, ky pozicion që ka njeriu është e dashur te Zoti. Kurse njeriu që bën adhurime, që nuk bën mëkat, dhe nuk bën mëkat dhe mendon se këto adhurime janë suksesi i tij personal. Dhe ai me dijen e tij, me aftësitë e tija, ka arrit që të jetë kaq i devotshëm, kaq fetar, kaq i zellshëm fetarisht. Dhe fillon me ndi krenarimet e, me ndi vetpëlqim, i pëlqen vetja për nivelin e lartë të adhurimeve që ka arrit. Këtë Allah nuk e don. Më shumë e don këtë që mëkaton, edhe rënkon, edhe kërkon falje, edhe ndihet keq, do thotë edhe pendohet te Allahu xha se ky që bën vepra të mira, po nuk ja atribon suksesin Allahut dhe ndihmës së tij, po ja atribon vetvetes dhe aftësive të tija. Unë dhe me koni jam adhurues i mirë. E tash kjo është domosdoshmë se besimtari tu e ditë dobësinë e tij dhe tu e ditë mirësitë e Zotit, ai kurrë nuk çon krye para Zotit. E kjo ka dallim domosdoshmë për ulja, andaj raporti i njeriu me Zotin është raport ubudijeti, raport robërie. Ne jemi rob të Allahut. Edhe kjo është krenari, për shembull se na edhe kur flasim shpeshherë, hezitojmë me përdor këtë raport që kena me krijuesin ton. Ai është pronari jon, na jemi robët e tij. Ai na ka kriju
na jetojmë me vullnetin e tij, me të mirat e tij. Andaj na i nështrohemi Allahu Dhu Xhelal, do thot me gjithë dëshirë. Se Zotën normalisht kena me zgjedhna, ama na me dëshirë kemi zgjedh me qenë rob të Allahut, sepse duke qenë rob të tij, faktikisht na jetojmë jetë të begatshëm në këtë botë, me lumturi, domethënë të madhe në këtë botë dhe fitojmë xhenetin. Po ndryshe jo. Ai që bën adhurime, tu mendon se i bën vet, ai faktikisht fillon me adhuru egon e tij, vetveten. Pra nuk i bën adhurimet për të treguar robrinë e tij ndaj Allahut. Por i bën adhurimet për të treguar se ai ka kontroll ndaj egos së tij. Ose për me tregu të tjerëve se është i disiplinuar. Ai ka, do thot, korrektësi në veprimet e veta dhe fillon me kalun vetë pëlqim. Edhe në ku themi vetë pëlqim, domethënë këto fjalësh me pëlqy vetveten, me admiru vetveten, me adhuru vetveten, me mendu se domethënë ti nëse Zoti s'ka drejt me dënu tyje, Zoti ka me shpërbly detyrimisht tyje. Megjithëse ti je pranë e Zotit, nuk je domethënë asgjë që ke dalë vetë faktikisht. Edhe në këtë sqarim vjen ky definicion, domethënë se rënkimi i mëkatarit është më i dashur se vetëpëlqimi i adhuruesit, sepse mëkatari vazhdimisht e din dobësinë e tij karshi Zotit dhe dhuntit e vazhdueshme që Zoti jep, për tyre është edhe pendimi, për dhuntive të Zotit. Ky do thotë e shkput lidhen me Zotin, realisht adhurimin ja adreson atij, ama duke menduar se ai vet e bën edhe fillon dal nga dal me kalu nga adhurimi i Zotit në adhurimin e vetvetes. Edhe andaj këtu janë dy elemente që duhet të shtoj si plotësimi i kësaj. E para, jo rastisht në surën Fatiha që ne lexojmë vazhdimisht është vetëm ty të adhurojmë o Zot dhe vetëm për te ndihmë kërkojmë. Që është sqarimi i dietarëve se adhurimi i plotë i Allahut nuk mund të bëhet pa ndihmën e tij. Na çfarë kemi nevojë për ndihmën e tij. Ashtu sikurse atij ja adresojmë adhurimet tona, veprimet tona, njëkohësisht vetëm prej tij kërkojmë ndihmë në zbatimin e këtyre adhurimeve. Nuk mbështetemi në veten tonë, po mbështetemi në ndihmën e Allahut Dhu Xhelal. Kjo është një. E dyta, njeriu Allahu i Madhëshëm në Kur'an e përmend këtë fenomenin e kalimit të egos në statuj, idhull. Thot e rejtë alladhi ittakhadha ilahahu hawa, a nuk e ke par atë që egon e tij, pasionin e tij, epshin e tij e ka shndruar në idhull që adhuron veç Allahut pa dituri? Fillon me adhuru vetveten. Edhe egoja jote me gjitha komponentet që i ka, edhe ato që janë pjesë e diturive, edhe ato pjesë që janë karakterit, edhe ato adete zakone të trashëgume, edhe ato të përfitume ndërkohë, krejt ato i kontrollon egoja jote dhe ti i nështrohesh egos tane. Edhe kur adhuron Allahun, adhuron për shkak urdhit që të jep egoja. Edhe kur i del karshia Allahut, i rebelohesh karshit tij, del për shkak asaj që thot egoja jote. Ande ky njeri në këtë rast, edhe kur është adhurues, edhe kur është rebel, është nën komandën e egos së tij. Ai realisht adhuron egon e tij, jo Allahun subhanahu wa taala. Janë ndjenja, janë gjendje shpirtërore, mentale, të cilat nuk mundesh me i sqaru pa i përjetu. Por ulemat islamit fatmirësisht neve na kanë dhënë një thesar shumë të madh fetar duke i sqaruar këto gjëra dhe kërkojnë prej besimtarit me qenë i porulën vazhdimisht. Edhe andaj edhe momentet më spikatëse të adhurimeve në islam janë të poruluna, sikur është namazi. E ka rukun, nivelin e parë të porulës, e ka e para kiamin, që është qëndrimi i heshtur para madhnisë së tij. Pastaj kije fazën e dytë, e ki porulën gjysmake me ruku dhe ki porulën e plot me sejdë. Islami, feja, kërkon t'i porulemi tërësisht Allahu Dhu Xhelal. Po jo vetëm trupi fizikisht. Andaj në lutjet që bëjmë neve në ruku dhe në sejdë, themi të përulet ty, kasha aleke sem'i, wa basari, wa mukhi, të përulet ty edhe ndëgjimi jem, edhe shikimi jem, edhe truni jem, edhe trupi jem, edhe domthonjë çdo organ dhe gjymtyr që është e jona i përulet madhnisë së tij. Edhe Zotën, kjo është edhe kuptimi i fjalës Islam, që të ne përkthejnë zakonisht Islami ka kuptimin e paqes, është derivat, selami është derivat i termit Islam, ama kuptimi bazik kryesor është dorëzim. El istislam.
ti nështrohemi, ti dorëzohemi, domethënë kur ti je për shembull para një armikut më të fortë se ti, edhe ti s'ki asnjë mekanizëm që të ndihmon më ballafaqu me te. Ai të gjitha situatat është në epërsi ndaj teje. E ti çka mund dorëzohesh. Momentin që dorëzohesh, ai vendos çka bën me ty. Edhe kështu është raporti i njeriu me krijuesin e tij, me Allahun xhelal. Është raporti i dorëzimit. Ne nëse nuk i dorëzohemi atij, dijes së tij, urtësisë së tij, fuqisë së tij, atëherë na nuk ka mundësi me qenë besimtar të vërtet, musliman të mirëfillt. Secili prej nesh që i thot vetes musliman, i thot vetes besimtar, mirë po kur don me i dorëzo Allahut i dorëzohet. Dhe kur don me e përjashtu këtë raport nga jeta e vet, e përjashton, ai s'mund me qenë musliman. Edhe kjo është kuptimi i ajetit kuranor ku Allah thot ja ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. O ju besimtar, hyni tërësisht në Islam. Dorëzoni tërësisht Rabbul Alaminit. Ose ajo ku Allah thot sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha. Ngjyrosja e Allahut. A ka kush ngjyros më mirë se Allah? Do të Islami depërton në çdo qelizë tonën. Fe islame me mësimet e veta, Allahu i madhëshëm me urdhat dhe ndalesat e tija dhe me udhëzimet e tija, tjetë pjesë përbërëse e çdo atomi mbrenda nesh. Çdo qelizë mbrenda nesh. Që na të jemi besimtarë. E tani, duke pas parasysh këtë raport dorëzimi dhe nështrimi, edhe në momentumet e gabimit edhe mangësisë që janë karakteristikë e njerëzit, haresa për shembull, si vesë që ka njeriu, pasioni e epshit që ka kriju Allah i madhërisht brenda tij, mungesa e vullnetit mjaftueshëm për ta bënë një vepër të mirë, domthonë hezitimi, që është gjithashtu pjesë e karakterit të njeriu. Këto janë ato pikat e dobta që i ka njeriu, pastaj shtoja kësaj edhe cytjet që vijnë nga vetja e tij apo nga shejtani, apo nga njeriu iblis, shejtan, rrethona domthonë, tutë rrethonat objektive, domthonë është ana subjektive, dobësi që kemi dhe rrethonat objektive shejtani me ushtrinë e vet, që e ka për gjinëve dhe për njerëzve dhe normalisht epshi dhe pasioni i cili ja humb vullnetin për ta bënë një vepër të mirë apo i sjell dyshime dhe më dyshe që ata boja mos ta boja është e mirë s'është e mirë apo i sjell dilema dhe më dyshe për ta nxit në vepra që s'kan bazë në fe. Për shembull, kur s'mundet me largu shejtani ose vezvesja e tij nga një vepër e mirë, e nxit me bënë një vepër sipërfaqësisht e mirë, mirë po ajo s'ka bazë në fe. Edhe do të merru me këtë tipun, lën ato që kërkon për te Allahu i madhëshëm apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos i bën, po bëni këto që i kanë shpik njerëzit, ndërkohë dhe ja kanë atribuar Islamit. Ajo që quhen gjuhën e fesë bidate. Edhe na shohim sot për shembull shumë musliman që janë devotshëm, janë fetar, mirë po një pjesë të madhe të fetarisë tyre kanë në bidate. Edhe ai mendon se është duke bëu mirë, mirë por realisht ato vepra nuk i pranon te Allahu subhanahu wa taala. Pse? Sa ato janë imponim i nefsit të tij, i egos të tij, i epshit të tij. Në kombinim me shejtanin dhe vezvesit e tija, që nuk ka arrit me larguaj për adhurimeve kryesore, me zhytjen e mëkate, për ja ka gjetë këtë derë, ne mund të adhurimeve, me largu për adhurimeve bazike, për adhurimeve originale, me adhurime të sajuara. Edhe normalisht ai vazhdon me ato adhurime të sajuara, të mendu se është të bëu mirë, ama realisht ai vazhdimisht shkon të largu nga rruga e drejtë, cilën kërkon Allahu na me qëndru. Kjo është meselja e mëkatit dhe dobësisë dhe sharrimi i atij rregullit. Tani me muhabeti i njeriu që bën mëkate dhe i publikon ata. Ato janë kategoria më e keqe e njerëzve. Sa ai në këtë rast as nuk e pranon dobësinë që e ka, plus krenohet me një mangësi që e manifeston. Edhe andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, të gjithë ummetit tim do t'i falen mëkatet përveç atyre që i publikojnë ata. Sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha nga publikimi i mëkateve është kur njeriu e bën një mëkat natën në terr, se ka pa kurkush. Ka qenë ai edhe mëkati që e ka bë. E gjithë ditën këtë botës i kallzon mëkatin që e ka bë. E sot fatkeqësisht na jemi dëshmitar kur njerëzit të gjitha që i bëjnë veprimet e veta, qofshin ato të mira apo të këqija, i publikojnë. Edhe publikimi i veprave, qoftë mira, qoftë këqija, nuk është veti e mirë. Përveç atyre që i bëjnë për motivu njerëzit për ka e mira. Përndryshe janë banalitete, të cilat imponohen sot në jetën shoqërore të njerëzve nëpërmes rrjeteve sociale
Dhe një pjesë e madhe e kohës njerëzve u shkon ma tepër duke publikue atë që bën, sesa duke e shiju atë që e bën. Edhe andaj publikimi i veprave të mira, tu fal, foto, numre, foto, në haxh, foto, agjerim, iftar, foto, lexim Kuranit, foto, sadaka, foto, ndihmë familjarës, foto, vizit falefisit, foto, nuk ka me vepër e cila nuk është publikue fatkeqësisht për shumë muslimanëve sot, por në anën tjetër edhe ata që bëjnë mëkate. Do thot parti me alkohol, parti me muzikë, parti meshkuj e femra bashk, lakurisia e femrave, do thot komunikimi, vardisja, faktisht gjuha e psharake në rrjetet sociale, këtë janë publikimi i mëkateve. Edhe do të sikur se Allah i Madhëshëm kërkon që adhurimet tona të jenë të mbuluara me petkun e sinqeritetit, ashtu kërkon që edhe mëkati të jetë i mbuluar me petkun e pendimit, me petkun e madhërimit Zotit dhe keqardhjes për nivelin e ulët që ke sjell veten tonë me rënë atë nivel. Fatkeqësisht sot do thot në dy mejdanet na kemi një publikim të hatashëm të gjërave që e sjell në diskutim real kush sa është fetar. Ky adhuruesi i cili çdo gjë që e bën e publikon, edhe ky mëkatari çdo gjë që e bën për mëkateve publikon, që ky adhuruesi me publikimin rrezikon pranimin e këtyre veprave, sepse fillon me mungu sinqeriteti, piknisja për çka e bën atë vepër, a e bën për Allah apo e bën për syefasi, edhe te ky mëkatari nuk le hapësirë Allahu më ia fal për shkak se ai nuk nin keqardhje pse ka bërë gabim, po ndihet krenar ose spaku shtirët se është krenar për atë mëkat që ka bërë, sepse realisht te këta mëkatar që i publikon mëkatet e veta vazhdimisht, vjen një momentum që ata ndjen down, tram për tokë se e kanë ngarku shpinën e tyre me mëkate dhe me krenarim ato mëkate dhe kanë kuptuar se shumë zullum vetes i kanë bërë dhe shumë arrogancë dhe mendjemadhsi ndaj atij që duhet me tregu kanë treguar ndaj Allahut xhelal. Edhe bëhen pishman, po ma ajo pishman është shumë i rëndë që zakonisht i çon vetvrasje ata, edhe nuk i çon pendim sinqert që ta ndryshojnë natyrën e jetës. Normalisht ka edhe raste të pendimit sinqert që njerëzit bëhen besimtarë të vërtet, pas këtyre rasteve, po shumica e rasteve shkojnë tu largu edhe më tepër nga mëshira e Zotit derisa bëjnë vetvrasje edhe privojnë veten nga mundësia e pendimit. Aho, çfarë vlere ka pendimi? Ma ardhën e përmend është për veprave më dashur të Allahut xhelal. Allahu në Kur'an e përmend inna Allahu yuhibbu at-tawwabin. Allahu i don ata që pendohen. Po shifet është pak paradoksale me kuptu logjikën e njeriu sot. Si ka mundsi Allahu me dash atë që është penduar. Domthon Allahu me dash atë që ka bën mëkat e pastaj është penduar për mëkatin e vet. Që ndoshta shembull nuk e gjen të theksuar me kaq qartë në adhurime të tjera, pse Allah i don edhe bamirësat, i don edhe durimtarët, i don. Mirë po, me dash mëkatarin që pendohet është pak kuptim për njerëzit, mirë po Allahu e don mëkatarin sepse ai mëkatar me gjithë mangësinë dhe dobësinë që ka, i është kujtuar atij fakti se e ka një Zot i cili kur ti drejtohesh me pendes, kur ti drejtohesh me keqardhje, kur ti përulesh dhe të kërkosh falje për atë që ke bërë, Allahu ta fal, pendesën ta pranon dhe keqardhjen ta shpërblen. Kjo është një, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë lillahu afrahu bi tawbatil abd, Allahu më tepër i gëzohet pendimit të robit të tij se sa njeriu i cili ishte duke ecë shkëtir me devën e tij, mbi të cilën kishte hajën dhe pijen e tij, dhe në moment të pushimit kur nalet me pushu i ik devja. Devja e cila domthonë është e para mjet i vetëm bartës në shkëtir, në kilometra të gjata. Aty e ka ushimin e tij, aty e ka pijen e tij, tash ngelet i vetëm në shkretir. Domthonë duhet 100 kilometra me ecë, me dikun ka njerëz, ka ndaj oaz. E ky njeri, të cilit i ik devja, domthonë e humb shpresën e jetës. Dhe në momentin që i kthehet devja, dhe ky e shef te koka e tij devën, atë shumë gëzohet, domthonë sepse realisht ishte i bindur se vdekjen e ka aty. E kur i kthehet devja faktikisht bindet se ka me vazhdu jetën e tij. Sa gëzohet ky njeri, aq më tepër gëzohet Allahu kur pendohet robi i tij. Normalisht është një pozicion shumë i lartë,
të cilin jep Allahu i madhreshëm këtij njeriu, saqë logjika e njerëzve thotë s'meriton ki me kon i dashur te Zoti, sepse një pjesë të madhe jetës tij ka kaluar me mëkate, me rebelim kërshi Allahut, me padugjeshmëri ndaj tij, me veprimin e gjëra që Allahu i ka ndalu, ose mos zbatimin e urdhnave që ai ka dhënë. E si ka mundësi kemi emri për shkak të këtij pozicionit. Se ai do thotë e pranon Allahun, domethënë se fundit s'kena ku me shkuna prej tij, edhe nuk duhet me ngula nefsin ton që na urdhon ka e keqja, egon ton që na urdhon ka e keqja, nuk duhet na me u largu nga Zoti edhe me dominu te na dobësia jon që e kemi, mangësitë tona që e kemi, por duhet me jetë afër Zotit që të udhëzohemi me udhëzimin e tij dhe të fitojmë nga mëshira dhe bekimet e tija, e të vazhdojmë udhën e drejtë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Këto janë shpërblime të mëdha që i fiton. Tjetër është pendimi i azgjeson mëkatet e kaluara. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ataibu min adh-dhammi kaman la dhanba la, ai që pendohet nga një mëkat është sikur se ai që s'ka mëkat. Kurse Allahu dhul xhelal tregon një gjë, domethënë innal hasanat yudhibna sayyiat, punët e mira i shlyn ato të këqijat, por një gjë tregon Allahu i madhëshëm edhe më të madhe se me fshi mëkatet, me pendim të sinqert njeriu arrin që gjithë të kalumen bagazhin e kalum negativ me ja shndrum pozitiv. Thot Allahu dhul xhelal illa man taba wa amila salihan wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'at hasanat. Ata që pendohen dhe bëjnë vepra të mira, atyre Allahu ua shndron veprat e këqija të mira. E këtë nuk e gjen askon. Përveç se të mëshira Allahu dhul xhelal dhe kujdesi i tij që ka për njeriu. Dhe ky momentum ku Allahu i madhreshëm atij që pendohet sinqerisht këtë kalumen e tij e shndron në kapital, do të tregon se sa Allahu është i kujdesshëm për njeriu, krijesën e tij, dhe sa Allahu e don këtë njeri, dhe sa Allahu pret me padurim që ky njeri të pendohet, edhe Allahu këtë të mirat jep, sepse realisht Allahu nuk e ka krijuar njeriu që të dënon. Nuk e ka krijuar njeriu që të jeton ai jetë të vështirë këtë botë. Mirë po, ndëshkimet, vështirësitë, problemet, kokçarjet, varfëria, luftrat vijnë për shkak të rebelimit të njeriu të kërshi madhnisë së tij. Sikur njerëzit ishin nështruar urdhave të Zotit, do jetojnë jetë të këndshme edhe në këtë botë në ahiret. Po për shkak se ata rebelon dhe nuk i zbatojnë urdhat e tij, ndodhin këto fatkeqësi që janë duke ndodhur që në kalumen edhe sot në rrugën toksor. Që është interesant tek njerëzit, nga mosdia, nga ignoranca, shpesh më ka rastis me dëgju fjalë dhe komente në rrjetet sociale. Kjo domethënë është ofertë prej Allahut, domethënë po ta fali, po tregon mëshirë. Sigur nuk dënë me pranu këtë ofertë, edhe shpesh e përmenin po be, ti bani 100 këqia, po ti fal ka Zoti, apo. Kundër kësaj janë, kundër falës Zotit. Sigur më dosh me thënë mos më falë Zot. Janë dy situata që kanë herë do thotë e para është ignoranca e tyre mbi Zotin dhe mbi veten e tyre. Mendojnë veten superiore dhe nuk mund me pranu faktin se ai është i mangët dhe është i dobët dhe është e natyrshme me gabu. Si kështu ka treguar edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njeriu, se njeriu domethënë për nga natyra e tij është mëkatar. Sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu ben adam khata, çdo njeriu është gabimtar, më mirë është ai që pendohet. Edhe ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njeriu nga mangësitë e tija e ka shprehim u kthy mëkatit her pas here. Domthon e themi këtu në gjuhën e shkupit elshanguma atë. Po, da. Elshanguma her pas here. Mirë po, secili njeri që në momentin që e përjeton këtë dobësi, e kupton madhninë e Zotit dhe i kthehet atij, ai shpëton. Pendohet, kërkon falje, do thotë i lutet domethënë me dënes, i lutet me qarje madhnisë së tij subhanahu wa taala për këtë mangësi që e ka pas, e sigurisht që Allahu ka më fal. E dyta është do thotë shembulli i keq i të penduarve që e japin. Kemi në rastin që njerëzit aktrojnë pendimin, improvizojnë pendimin. Dhe ata nuk i brengos se si është raporti i tyre i mbrëmshëm, privat, personal me Zotin, sa është të njerëzit si duket. Edhe andaj na vazhdimisht insistojmë me tregu ajo që duhet me qenë dominante në jetën e besimtarëve, gjithëve atyve që flasin për fenë, edhe atyve që mundohen me jetu me fe, dhe atyre që thrasin në fe, dhe atyre që mësojnë për fe, se feja është sinqeritet. Sidomos me Allahun e madhreshëm. Edhe nëse na mungon sinqeriteti, kush do koftë? Do thotë aktrimi, improvizimi është gjëja më e keqe
që e shoqëron një njeri. Edhe fatkeqësisht do thotë kur bëhet feja trend, njerëzit merren me fen jo pse janë të bindur, se të më qenë besimtar edhe i dorëzon kafshë madhnisë së tij, po thjesht është bërë trend, domethënë njerëzit duken më happy kur janë fetar, familje domethënë e konsoliduar kur janë fetar, duke jashtme është ma normale të familjet që janë fetare, dhe ai nuk e bën për shkak se është i nështruar kafshë Zotit. Është rob i tij i dëgjueshëm, po e bën për përfitime domethënë të aparencës, dukjes jashtme, apo normalisht dikush për shembull edhe për ndonjë përfitim material momental atë. Like me fitu shumë lek. Po ose në rrjetet sociale më bëj interesant për shembull, ose komente pozitive. Ose në i ri për ta martuar në vajzë, ose në vajzë për ta martuar në gjaltri, ose në familje për të jushtu risku bereqeti, ose për t'ju hap hapësira e punës. Domethënë rrethana të caktuara njerëzit bëhen fetar për shkak trendit. Për shembull, ka mundësi sot për shembull për shkak solidaritetit mbar kombëtar, njerëzve me Gazën, me Palestinën, dikush ndoshta mundohet të bëj fetar tash me Gazën, me Palestinën, jo pse është i bindur se është kauzë e drejtë, po thjesht është bërë trend, domethënë tek ketë ata që janë Free Palestine, që janë të pak kontrolluar mbi shteteve, domethënë të janë me ta. Ne insistojmë edhe këshillojmë veten fillimisht para se më fol për të që raportet tona me krijuesin tonë të ndërtojmë mbi parimin e sinqeritetit. Ti mundesh ku dush me improvizu, ku dush mundesh me ushtir, me parabul aleminit Allahut gjithëdijshëm nuk mundesh me ushtir. ai na një. Edhe andaj kur njerëzit kanë këto shembuj të këtyre të penduarve, domethënë sipërfaqësisht penduarve për mod, për trend, jo se kanë ndje nga brenda, domethënë kanë ndje robrinë e tij ndaj Allahut, nevojën e tij për Allahun, nevojën për t'u nështruar urdhave të tij, atë kanë vënë modelin e gabuar, domethënë edhe për shembull, kinse është pendu, po ju ka kthy apet avazit kalum atë. Po ka plot si shembull, po i shoh. Edhe tash ky gabon përsëri ku e merr shembull ka, sepse na kemi edhe shembuj të tjerë që janë pendu sinqerisht, edhe për një me e kanë ndryshuar jetën e vet. Edhe kur ta bësh krahasimin pi një njeriu jo besimtar në njeri besimtar, po jo vetëm emën, po edhe është bë më besimtar se shumë besimtar tradicional. Ose njeri besimtar ka qenë po mëkatar, po kur është penduar ka lënë mëkatet për një me, dhe ju ka përkushtuar fesë për një me, kemi edhe shumë shembuj. Ande ky njeriu që thotë unë kom bërë shumë gjëra nuk pendona, do e para nuk e njeh Zotin as në veten e tij. Jo, këto thënë këto janë komentues të jashtë kur pendohet dikush. Po, ma dikush 100 zeza i ka bën edhe po nuk ta fal Zoti thotë. Jo, po ajo është ai lidhet me nuk e njeh Zotin, se s'është puna e tij me gjuku Zotin. Domethënë andaj Zoti ta fal edhe nëse i bën 100 zeza. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë për çdo njerëz. Kush tregon e përsi ndaj Zotit. E thot Allahu nuk ja fal filanit. Thot Allahu aty ka më afër, ty ka më shtin xhenem. Edhe nëse i ka bën 100 zeza. Është puna jote ajo. Ajo është pushteti i Allahut. Është e drejtë e tij ekskluzive. Kujt do më afal dhe kujt do mos më afal. Ka do më shtin xhenet, ka e drejtë e tij ekskluzive. Normalisht Allahu punon me drejtësi. Ama ti s'ke ditë më përzi aty në vendimin e fundit, sepse Allahu vëtër është i gjithdijshëm, e din se filani ndoshta është mëkatar, mirë po vjen një momentum në jetën e tij, ai bën një revolucion. Edhe ndryshohet nga kalumi i tij, këtë pendohet edhe fillon me vepra të mira, pastaj hyn xhenet. Kështu që nuk është në dorën tonë, sepse na nuk i dim këtë punë. Na për veten nuk dim çdo gjë, jo për të tjerët. Për shembull, sikur se ka thënë në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu ndodh që bën punë të mira. Na që e shohim na. Mirë po mrena është e kaltë. Jashtë, neve na duket e mirë. Derisa mes ti dhe xhenetit nuk mbetet një lër. Unë i afrohet xhenetit maksimalisht. Pastaj ndodh ajo që është e ditur te Allahu. Është çështje e caktuar te Allahu. Sa e din çka ka mrena, të kaltë, edhe din se kjo është sipërfaqësisht. Atëherë para se me dek, ja çon çesh atë që ka mrena. Edhe vdesaj në vepra të këqija, në kufër Zot në mëseboft ose në dyftyrsi, edhe pas të hyn xhenem. Edhe kundërta. Ndodh që njeriu bën mëkate. Atë shumë sa që mes tij dhe xhenemit nuk mbetet përveç se një lër. Ja afrohet xhenemit shumë. Pastaj ndodh ajo që din Allahu për të dhe ka regjistruar në librin e tij, kaderin. E pendohet te Allahu edhe bën vepra të mira derisa hyn xhenet. Pra shkak nas duhet me marr përsipër me gjuku për askën, as për të mirën as për të keqen. Andaj na themi shpresojmë për të mirën.
Edhe thëjmë, domthonë kemi frikë për të keqen. Derisa nuk e ka përfunduar jetën. Kur ta përfundoj jetën i miri me të mira dhe i keqi me të këqija, themi po, i miri do thotë e ka përfunduar me të mira dhe shpresojmë kjo me qenë shenjë e mirë e përfundimit të tij. Filoni e ka përfunduar me të keqja dhe shpresojmë që ka me qenë fund i keq për të. Dhe ndëshkimi i Allahut, domethënë mendoj se kështu ka menduar me të. Se na nuk i dim gjitha rrethonat. Edhe andaj gabimi më i madh është me ju përzit dikujt se ti mos u pendo se kot që pendohesh nuk ka pranë Allahut, ose më thonë që hey 100.000 zezë ka bë kot që pendohet. I përzit Allahut. As Allahut mos ju përzi, po as njerëzve në rrugën e udhëtimit tyre mos u përzi kur ai dën mu pendu. Çiri punët e tuave. Na do i kishim na punët e tjerëve kur gabojnë. Ama jo kur dojnë të rregullohen. E tash ka ndodhur ky njeri, le që vetë është i zhytur në mëkate, tash bëhet pengesë edhe ndaj tjetrit që ka shok, e ka koleg, e ka koshi, e ka akraba, që ai don të pendohet. Thotë, "Lajmë i ri e kënaqë hala", për shembull. Edhe kjo një variant, ajo variant është, kjo variant është. Ja pri shemën ti ndoshta thotë, "Ka dalë se si të udhëzohesh ti mase unë më kam i bë ato budallakia." Edhe mundohet me kon pengesë, kjo është shumë gabim. Fakisht e merr rolin e shejtanit. Se shejtani është ai i cili e pengon njeriu nga nxitimin në pendim. Se Allah i madhëshëm thret në me nxitun në pendim. E shejtani është ai që e pengon nga nxitimi derisa ata largohet tërësisht nga pendimi. E njerëzit e caktuar në këtë jetë le që nuk ndihmojnë në procesin e udhëzimit, por shpesh janë pengesa reale që dikush të pendohet. Andaj na i kemi thonë besimtarëve vazhdimisht nga ajo që na mëson neve feja islame, shife me karin, shife ka e ke shok. Se shoku i mirë ngre, edhe shoku i keq ngre. Po i miri ngre ka e mira, i keqi ngre ka e keqa. Sikur se ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shokun e mirë, shokun e keq. Shoku i mirë është sikur se ai shitsi i parfymit. Nëse nuk të jep dhuratë në parfym, spaku kur shkosh te ai ki me nuhat aromë të këndshme. Shoku keq është sikur se farkëtari. Nëse s'ti gjek rrobat me ato gacat që domethënë e nxeh hekurin për ta zbut, spaku do të nuhatish erë të keq aty. E për atë çka kthemi na, shive ka ki shok sepse shoqënia ka më ndikuar te ti. Asnjëherë mos u bën si ato gratë e këqija përpara që kanë net në për balkone, apo të dera e shtëpisë edhe kanë komentuar kalimtar, domethënë të i përqesh ose të përbusit. Normalisht sot nuk kemi kësi fenomene, po i kemi rrjetet sociale apo storit e WhatsApp-ave që do thotë i komentojnë njerëzit duke e bërë njëjtën situatë, domethënë po tash në mënyrë pak më të avancuar, po fatkeqësisht me negativitet. Na duhet me qenë vazhdimisht ata që tregojnë madhninë e Zotit, dijen e tij të madhe, dhuntit e tij të shumta, fuqinë e tij pa diskutueshme, normalisht gëzimin dhe hidhrimin e tij me robët e vet. Që me nxit njerëzit, me shtu punët e mira, me paksu të këqijat dhe vazhdimisht me tregu për uljen e tij ndaj Allahut dhul xhelal dhe insistimin që me qenë rob i ndëgjueshëm i Zotit. Dhe kundërta domethënë, gjithashtu më mësu njerëzit mos u marr me të tjerët. Nëse kimi ja thoni fjalë të mirë, thuja, s'kimi thon mos i thuj. Edhe me nxit njerëzit ka e mira se mundesh, po nëse mundesh mos i pengon nga e mira. Ose Zoti mos i nxit nga e keqa, se po nduhet që ti bosh ortak në mëkatin e tij. Bosh ortak, bolli që mëkat ty plus ti mash ata ti bëhen shumë e nuk mundesh me shpotu kur në këtë formë se i qasësh jetës tonë. Hoc si bëhet pendimi? A ka ndonjë ceremoni apo ulemat e kanë përmend se kushtet e pendimit janë 3 bazike, dikush i ka përmend 4, dikush i ka përmend edhe 5, mi po 3 janë bazike. E para, ndish ka çardhje shpirtërore për atë vepër që e ke bë. E dyta, ta praktikësh më një herë atë vepër që e ke bë. E treta, ta vendosësh shkurt mos i kthehesh asaj vepre. Këto janë kushte. Edhe kush i mendon këto kushte, e kupton domethënë se është një mekanizëm me një valvul mbyllse. Që nëse e mbyll më këtë valvul, nuk mundesh më kthim mbrapsht. Hajde pak më qartësomi. Një mëkat madh ta marr me shembull, e ka bën muslimani. Po, alkool. Ka pi alkool, drog, po, prostitucion, zina. po. E tash vjen te shtëpia, edhe ndjen këtë çardha, o çka bona. Ajo që themi ta brendër gjëja. Po, ndje pse e bën? Ç'ka është kushti i parë? Ankthi. Po. Të mos mund të flen rahat. Ti i shqetësu. Si ja lej vetvetes ta bëjë këtë vepër. Pse e bën? Kur e themi na këtë shumë mirë që insistova me undal, me zbërthy,
Sepse realisht sot jemi në një stadium të jetës ku njerëzit bëjnë mëkate edhe qeshin. Po, Bëjnë mëkate edhe lavdërohen. Bëjnë mëkate edhe e ndjejnë veten superior, suksesshëm. Besimtarit nuk i takon në asnjë rast kjo që ndodh sot. Besimtari duhet më ruajt nga mëkati, por nëse bjen mëkat detyrimisht duhet me ndjeket keqardhje. kushti numër 1. Me i djeg zemra për mrenas. Më thonë, mes më mujt me fletë rahat nga shqetësimi. Me brender gjegja. Edhe me shoqërue ajo ndjenjë e fajit, e gabimit, gjatë gjithë orëve të jetës së tij pas momentit. E me zgjat vazhdimisht deri sa të pendohet. Se për shkak ka mundësi të kanë zgjat me ditë, ama ti duhesh këtë ato orë, atyre ditë me konë i zimt. Me qenë domethënë i zhytën mendimet e tuja, në kuptimin se çka bona. Pse e bona? Pse e bona? Si do vazhdoj? Ku do shkoj? Ku më çon kjo rrugë? Ty mendu pasojat negative që ti sjell. Xhenemin. Ma e madhja unë e mendoj se është shumë e rëndësishme kuptu, thot e ke hidhnu atë që të ka kriju. E ke hidhnu atë që jeta jote varet prej tij. E ke hidhnu atë që jo vetëm jeta e kësaj bote, po edhe jeta edhe dynja dhe ahiret është në dorën e tij. E ke hidhnu atë që ti gjëra që ke gabuar edhe i penduaj ta ka fal, edhe të ka ofru, domethënë mirëseardhje, ta ka qel derën. E din se sot prindi, si prind, nëse fëmia i vet vazhdimisht të rebelohet ka shiti, vjen momenti që thot ballmos, thu me pas punë me ty. E leqit fëmijën që themena. Allah i madhëshëm kur nuk jam shel derën robit vet. Megjithëse krahasimi është me dallime të mëdha, nuk varet fëmia nga baba për rrezikun e tij, furnizimin e tij, jetën e tij. Se sa fëmijë i kanë përzon nga shtëpia, ata janë bën milionera, miliardera. Kanë jetu jetë më të mirë se baba dhe nona vet. Ama me të person Allahu nga mëshira e tij vallahi s'an çon kokë. Subhanallah. S'mundesh me jetu as një moment i lumtur as këtë botë, mos flasim për ahiret. Andaj kur ta mendon njeriu, do thotë se në momentin që ka mëkatu e ka hidhnu Allahun krijuesin e tij, unë mendoj se kjo është ajo që e dridh zemrën edhe shpirtin edhe trupin edhe nuk e lën rahat faktikisht as një sekond derisa nuk pendohet. Kjo është keqardhje. Kjo kushti i parë domethënë keqardhje. Kushti i dytë praktikisë mëkati më njëherë. Pisa do në mos Për bëj. shembull, nëse supozojmë për shembull atë e ke mush hunën me drogë. Edhe vjen dikush shef, ballë. Hala, po t'ia thas mos kemë marr kët bërllok. I thënë fjalë pjesë kët pislloka. Edhe për shembull, të këshillon me një këshill shumë sinqert, shumë edhe të plot, shumë të mirë. Edhe ti zotën ajo puna edhe drogës krijon një lloj edhin destabilizimi psiqik edhe fillon me ndje emocionalisht atë këshill edhe shkon pastrosh edhe e hudh këta që ke pas atë mall aty u pari na për fjoka që ke pas e hudh kët edhe vendos mos më kthi. Kjo është kushti i dytë. Në moment me manifestue do të pendimin tan tu e përbuz atë element mëkati që ke bo. Të bisedu Drogë qoftë, për shembull, pasuri haram qoftë, për ke vjedh miliona i gjun kec. pisa do në më Po. ndryshona. Kushti i tretë tregon vazhdo. vendosmëri, Vendosmëri që mos domethënë karshi çasoj dobësie tonë faktikisht lufton egon tonë, karakterin tanë që të la mundësi me bë dobësi në kuptimin që deri sot ke, kështu tash ti unë më komandoj me veten time. Slot ti egoja më komandon mua. jetë të rrej. Po. Edhe e treta domthon është me vendos mos më u kthy asaj. Se e din, domthon, shifë se feja është domthon tamam për Allahu gjithdijshëm, se e din karakterin e njeriu. Na përmendëm në fillim, i dopt mangësi. Ti thu u pendova pet se shon, si më thon ajo, doza e imanit. 1 muj, 2 muj, Po. del diçka Se më shejtani katon është, apo. është vazhdimisht në luftë me ty. Edhe nefsi jot vazhdimisht ka si më thon, ka dëshirë me u rebelu. Edhe në momentin që ti të shtohet imani, ti do thot doza e imanit është e lartë që nuk e lën as epshin tan as shejtani me të afro. Mirë po dal nga dal të bie niveli, për shkak se ti lën mas dore do adhurime, do vepra të mira, fillon me mendu mirë për veten, kuptimin që unë super u bona. Edhe e lën trajnimin,
për shembull sikurse një karatist ose bokser edhe. Kur e merr bot kampion i ligës, edhe nga çallëmi që ka, thot s'ka kush më dal më kush më fiton. Edhe e lën trajnimin, për shembull, derisa e mori kampionin, ushtroi që domethënë jo me sa nevojë, por edhe më tepër. Në momentin që e mori kampionin, e la ushtrimin. Edhe vjen njëri i panjohshëm, ama ai ushtron vazhdimisht. Edhe henti në dy luftim me të korrit. Ti kampion bote, ai i panjohshëm tërzon. Kjo është puna e njëjtë e njeriu. Për shembull, kur të bën tobe istikfar, edhe të boti i devotshëm, e mendon u bëna kampion tash. Edhe tash s'kam nevojë rutinën e adhurimeve ta bëj si në fillim. Shumë shembull i bukur. Po, fillon me shup tempon e ushtrimeve. Edhe do pësosh, kur ti ishtash në betejë përdyti me shejtanin, edhe shejtani ai u ka stërvit, se hupi një betejë me ty. Ai tash ka shku ka stërvit edhe më shumë. Përvojë diturisë, i ka ato shejtan tjerë që konsultohet me to, ato janë krijesa që jetojnë më gjatë se na. Po. Përvoja, eksperienca, udhëzime, trajnime, i bën shkon seminare special veç për ty. Edhe tash ti ballavaçohesh në dy luftim, opa, tash më nuk godit si të ka godit përpara. Tash godit në vende të tjera ku i din ai që ku i ki dobësi, ti ka studiu, ka përcjell, një javë, një muaj, 5 muaj, një vjet, 2 vjet. Atash nuk godit, ku ka godit përpara. Godit në pika të tjera dobëta që ti tëm me të parën rrah. Allah e din këtë punë. Edhe andaj thot vendose mos t'i kthehesh mëkatit. Sistem imunitar. Me të pengu me automatizëm nga rënja në mëkat. Këto janë 3 kushtet pra. Po, e katërta që përmend ulemat është sinqeriteti që domthonë këtë jo të jetë për Allah, jo për përfitime, jo për adin interesa kësaj bote. Vetë fakti që brengosësh. Edhe pesta e përmend ulemat domthonë se i ki hinar hak dikujt, për ke marr pasurinë dikujt, dosh me kthi hakin. Ati, për shembull, ke vjedh dikan, ke vjedh një bicikël, ke vjedh një motor, ke vjedh pasuri caktuar, domethënë madhe kështu më radh, dosh me kthi. S'kemi kohë se kishim zbërthit që këtë më shumë është. Po, kjo është mohabeti, domethënë e them edhe njerëve, nëse ka mundësi mu keq kuptuar kthimi hakut, atëherë jep sadaka edhe mbyll me aq. Jep sadaka në emër dëmtimit. Po. Hoç dikush që kushtet shumë mirë ceke. Domethënë këto janë kushtet. I ban këtë në rregull, pendohet mas një periudhë 2 muaj, 3 muaj prap i kthehet mëkate. A duhet prap të ripendohet? Prap duhet pendohet, jo ripendohet. Pendimi i ri për mëkatin e ri. Po, Imam Neviu rahimahullahu thotë një fjalë, sikurse njeriu edhe 1000 herë të bëjë mëkat, e të pendohet edhe 1001 herë, nëse bën mëkat apo duhet pendohet. Allahu akbar. Gjithmonë Allahu na dera e pendimit është e hapur për njeriu derisa të vjen shpirti në fet. Çdo herë që e rrshet e bën gabime, ai duhet pendohet. Dikush ka mundësi më thon si ka mundësi kjo punë. Është e palogjikshme për mua dhe për ty. Mirpo Allah i madhëshëm është i gjithdijshëm dhe din natyrën e njeriu, e din se njeriu, siç e përmenda më herët në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ka shpëhim ju kthim mëkatit të tij. Do dobësia e tij, mangësia e tij. Ma Allahu dhujal nuk lejon që ai të shkatërrohet duke rënë mëkat vazhdimisht, po vazhdimisht e fton pendim. Edhe vazhdimisht kërkon prej tij të pendohet. Edhe i tregon benefitet e pendimit. Edhe i tregon humbjen edhe shkatrimin e mos pendimit. Se andaj Allah thotë në Kur'an, "Wa man lam yatub", ai që nuk pendohet, ai është i shkatruari. Që ani, domthonjë ti është ndryshme me mëkat. Po është e panatyrshme mos mu pendu për mëkatin tan. Se ti nuk pendohesh për mëkatin tan, ose pse nuk e njeh Allahun, kuptimin, nuk e njeh mëshirën e tij të madhe që e ka, ose të ka kap arroganca, mendjemallësia me mëkatin që e bën edhe nuk don me i purul madhnisë së tij. Andaj edhe këtë shembull e përmend Allahu në Kur'an, e khadatul izzatu bil ithm. Ka njerëz që le që bëjnë mëkat, po plus e ndijnë vetë krenar për mëkatin që e bëjnë. Realisht domthon çdo meni për Zotin. E këta normalisht nuk pendohen, ama fundi tyve zakonisht është i keq, edhe këtë botë. As ndjen kënaqësi, as lumturi në çdo gjë që bën për të këqijave. Edhe fund e hupi jetën pa shiju ditë të bardha dhe ditë mira në këtë jetë. E shkaj për në xhenem, në ahiret plus ajo është më tjetër. Andaj ose ai nuk e din se Allahu e thret në pendim vazhdimisht njeriu edhe çdo që pendohet sinqerisht Allah ja pranon pendimin dhe ja fal të kalumen, ose domethënë nuk e njeh Allahun kuptimin e nevojës që ka për të dhe tregohet arrogant edhe mendjemall ndaj tij, kryelar ndaj tij edhe vazhdon në mëkatet e tij derisa të shkatërrohet këtë botë. Përndryshe
Do thotë është e natyrshme njeriu gjëja që të bën mëkat, të kthehet Allahut dhe të pendohet për mëkatin që ka bë. Sikurse kanë pyet di kanë pyet ulemat selefit si e çon jetën. Ka thonë e shkyejm me mëkate dhe e harnojm me pendim. E shkyejm me mëkate dhe harnojm me pendim. Andaj shembulli jonë në këtë rast është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, megjithëse ai nuk ka mëkate as moja as vogla, se Allahu e ka mbrojt, mirë po nga frika se ndoshta s'ka qenë falendrues ndaj Allahut sa duhet, ai vazhdimisht brenda çdo dite, prej 70 deri 100 herë është penduar te Allahu dhe ka kërkuar falje prej tij. Ka thonë astaghfirullah. Ka astaghfirullah wa tubu ilayh. Kërkoj falje te Allahu dhe pendohem tek ai. Çdo ditë, prej 70 deri 100 herë. Jo që ka bën mëkate, po thjesht pse ka ndi veten se nuk e ka falendruar Allahun sa duhet për të mirat që ka dhënë. E paramendon atë tjerë pastaj domethënë që këtë jemi mëkatarë, kemi gabime, kjo është edukim që me ngrit te na signalin e vetdijes se nevoja jonë për pendim është e vazhdueshme. Edhe ani se dukesh ti shumë i ditshëm, shumë i devotshëm, ligjërues, këshillues, këtë na do të më pendu. Andaj thot Allahu wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dhe pendohuni të gjithë ju besimtarë, nëse doni të shpëtoni. S'ka shpëtim pa pendim. Këtë na do të më pendu vazhdimisht. Nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam brenda ditës 70-100 herë pendoheshte dhe kërkonte falje te Allahu, kush jemi na? Që me mendu se na s'kemi nevojë me u pendu, me kërku falje. Allahu na falte, na mëshiroft. Jo rastisht pastaj edhe dhikri i mëngjesit dhe mbrëmjes e ka brenda vetes atë istighfarin nga 100 herë. Me kërku falje te Allahu. Është një edukim praktik që të jemi vetëdijshëm për mangësitë tona, për dobësitë tona, të jemi të vetëdijshëm për mëshirën e Allahut, të jemi të vetëdijshëm për nevojën që kemi na për pendim, të jemi të vetëdijshëm se Allahu është ai që e pranon pendimin, e pranon faljen tonë. Allahu e ka çel derën, sikurse të kesh të përmend se afati i pendimit për çdo individ është derisa është gjallë, derisa nuk i ka shpirtin fit, le të pendohet. Se nëse pak minuta para se me tek ti pendohesh, Allahu e pranon pendimin. Hoxha, e pranon Allahu pendimin një personi i cili e merr vesh se u ka smu për kancerit. Edhe pendohet për mëkatin e kaluar. Po, i del rezultati ki kancer, edhe për thot pisot unë jam i pendu. Është pyetje shumë e vend dhe shumë e mirë, konkrete, po, nëse, sepse kanceri nuk ka afat vdekje. Qartë. Domethënë nuk është, ama nëse je shtrim, domethënë veç mo i boj pa lëvishëm, nuk han, nuk pin asgjë, domethënë nuk frymarrjen e ki, domethënë me vështirësi, veç pritet, si themi na momentin atë pendimi spranohet. Ama nëse momenti që të ka ardhur ti domethënë diagnoza se ki kancer, edhe mjek zakonisht supozojnë, domethënë afat kohor, për shembull 5-6 muaj deri në 3 vjet, varësisht për çfarë tumori është, çfarë kanceri është. Edhe ti pendohesh sinqerisht në atë moment, inshallah taala ai pendim pranohet te Allahu xhelal, sepse ki e ka alati me botë këshia, po edhe me botë mira. Sa ai mundet me mundi thot ti shakoni shnosh ti pendu, po tash masi merr rezultati, po pendon. Po, ama tash për me vërtetu se a është pendimi i sinqert, ka mundsi Allahu më dhon jetë atij 5 vjet, 6 vjet, edhe 10 vjet mas kancerit. Edhe ai për shembull 1 muaj, 2, 3, 5 jeton si devotshëm, nga frika se vdekjes. Po i bën 1 vjet ai thot s'po vdes. Po s'po vdes. Po Ose i vjen rezultati mas trajtimit, domethënë kurimit, i vjen rezultati se gjurmët e kancerit tumorit janë humb, edhe i kthehet avazit vjetër, atë. S'ka nakoni sinqert. Po, Allah është i urtë, shefe, edhe në brat unë ndërkohë e thash edhe në raporti i njeriu me Zotin është të mëkoni sinqert. Aktrimi, improvizimi, të pendohemi para se me na dol rezultati. Loja momentale, domethënë nuk i ka lënë Rabbul Alamin. Ai është gjëson e shfaqur dhe është gjëson e dishme. Normalisht njeriu i mirë, njeriu i sinqert nuk e trajton kështu Rabbul Alamin, krijuesin e vet. Nuk lejon që ta kupton se s'ka jetë më që ai të jetë i mirë me Zotin. Përkundazi ai do ketë jetën e vet me kalu mirë me Zotin. Gabimin që e bën njerëzit domthon pleshni ta kaloj mirë. Jo valla, piti të spar kaloj mirë. Pse pleshni? S'ka më mirë kur je shnosh si molla me adhuru Allah. Kaloj vazhdimisht mirë me Zotin tan, kryesin tan, edhe kaloj vazhdimisht mirë me njerëzit, me gjithë. S'ke nevojë priti as pensionimin, as pleshnin, me koni but, me koni i rrafsh, me kon zemërxhan, me kon komunikativ, me kon falës, me kon vazhdimisht të jetën me këto veti të mira që Allahu i ka për nesh, gjithsesi kaloj mirë vazhdimisht me Allahun. Do e kesh për herë mirë edhe në këtë botë, edhe mos lasin për atë që
na pret pas vdekjes. Para më në hoq, sa i devot që mundet me kona i cili ka rezultatit që ka kancer, edhe qonë sa va e farë, sa va e ndrejkën. Para më në qast adhurim me pas rezultatin e kancerit. Sigurisht, dhe më thonë, jeta e njerëzve sikur ta mendojnë se vdekja nuk vjen për kancerit. Se vdes edhe pa kancer. Vdekja nuk vjen për aksidentit, se vdes edhe pa aksident. Vdekja nuk vjen për luftës, se vdes edhe pa luftë. Vdekja nuk vjen për pleqërisë, se vdes edhe i ri. Andaj na i themi vazhdimisht vetes dhe tjerëve, mund ti vdekjen do të më kujtu vazhdimisht. Edhe kjo do të më kone regulatori i jetës tonë. Që ti mundesh me jetu sot, për nesër mos më kon. Andaj jeto mirë mallon që ja thash pak më radh çdo ditë. Edhe fito mirësitë e Allahut vazhdimisht. Kjo është e sinqerta. Kjo është ajo që kërkohet për njerëzve në raport me Allahun subhanahu wa taala. Dhe sikur të jetojnë jetë kështu, normalisht bagazhi i veprave të mira që e merr njeriu me veti pastaj është shumë i madh. Edhe shpërblimin që e meriton pas se kur del para Allahut është gjithashtu shumë i madh. Edhe andaj na themi pendohu vazhdimisht te Zoti. Mëngjes nisja punë me bismillah, me falënderim te Allahut për të mirë që ka dhënë, mbrëmje çdo natë pendohu te Allahu për gabimet e asaj dite, për mangësitë e asaj dite. Edhe kështu çdo ditë vazhdimisht pendohu te Allahu, edhe ndërto raport pozitiv me Allahun. Mos prit me të bojeta katastrofë që të pendohesh te Allahu, mos prit me të bosh shëndeti me kancer që të pendohesh te Allahu, mos prit me pas varfëni ekstreme për të pendohur te Allahu, mos prit me pas luftë për të pendohur te Allahu, mos prit me pas tërmet për të pendohur te Allahu, mos prit me pas zjarre për të pendohur te Allahu, mos prit me pas eklipse për të pendohur te Allahu. Mos prit me ndodh diçka e jashtëzakonshme për të pendohur te Allahu. Po vazhdimisht ndërto raportin pozitiv me Allahun edhe kërko falje prej tij për mangësitë e tua dhe kërko ndihmë prej tij për të mbrojtur nga kurthet e shejtanit të mallkuar, po edhe nefsit që e urdhon njeriu ka e keqe shpeshherë. O të ishte kënaqësi në këtë emisionin e parë për RTI, podcastin merr frym në RTI, shifemi radhave tjera. Selam aleikum. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh.